Sulmuesin 19 vjeçar Shkodran Rubin Hebaj zyrtarisht nuk do të jetë më pjesë e ekipit të Vllaznisë. Zhurmë Marathi tashmë është shuar sepse lojtari mësohet të ketë firmosur me skuadrën e tjetër e që është Domžale Slovenisë. Marrëveshja e firmosur me ta është 3 vjeçare e në këtë mënyrë për lojtarin e ri të talentuar tashmë hapet një dritare e re në karrierën e tij. Në fakt kishte disa ditë që qarkullonte një lajm i tillë, por vetëm sot është mësuar se Hebaj ka hedhur firmë në kontratë pasi ka ndërprerë edhe marrëveshjen që ka patur me klubin Shkodran dhe nga dita e shtunë do të nisë zyrtarisht stërvitjen me ekipin sloven. Nga sa bëhet Ditur Domžale është ekipi fitues i Kupës së Slovenisë në sezonin e fundit dhe merr pjesë edhe në Kupat e Evropës. Drejtuesit e tij prej disa vitesh i kanë dhënë prioritet lojtarëve të rinj, duke grumbulluar jo vetëm nga Slovenia, por edhe nga vendet përreth dhe në këtë mënyrë i kanë hedhur sytë edhe nga Shqipëria. Rubin Hebaj u është sugjeruar nga ish futbollisti Vllaznisë Edi Martini dhe drejtuesit e Domžales e kanë ndjekur edhe në një ndeshje në Shkodër, teksa kanë mbetur të kënaqur dhe për këtë arsye kanë nxituar të firmosin me të. Natyrisht që aktivizimi me këtë ekip do të jetë një mundësi e mirë për këtë lojtar për të kaluar pastaj edhe në ekipe të tjera më të fortë. Ajo që mbetet është se Vllaznisë i është larguar një futbollist me shumë të ardhme dhe mbase në ditët e ardhshme Hebajn mund ta ndjekë edhe ndonjë tjetër dhe kjo do të krijonte edhe më shumë probleme për stafin teknik në ndërtimin e skuadrës së sezonit të ri.